Vllaznia ka lënë pas barazimit me Tiranën dhe për më tepër lojën e bukur të zhvilluar në këtë ndeshje dhe ka nisur të fokusohet tek sfida rrallës ajo me Egnatian. Kapiteni Erdirin Zguri ishte në studion e Sport Arena në ekranin televizionit në Rozafa mbrëmjen e sënës ku ka qenë i ftuar. Ka shprehur bindjen se Vllaznia do ta fitojë këtë ndeshje. Besoj se duhet marrë pa diskutim 3 pikë sepse jemi fut në një fazë interesante kampionati që patë ndeshje në shtëpi me këto kundërshtar nuk duan diskutuar. Në letër kemi dy ndeshje të rras, në letër po themi, i kemi të letër me Egnatian dhe Kastreutin, që normalisht nuk kanë të letër, dhe Tirana ka dy ndeshje shumë shtira, një ka derbi dhe një ka duke me Kuksin, pra ndeshje të shtira dhe kemi shumë mundësi që të afrohemi, por si fillim duhet shikojmë ndeshje tona, duhet marrim ndeshje tona, pasaj shofim që bajnë ekipe tjera. Por ndërkohë specialisti njëri i futbollit Hysen Zmiani, i cili ka qenë edhe ai i ftuar në këtë emision, u ka bërë thirrje futbollistëve Vllaznisë të bëjnë kujdes dhe të mos nënvlerësojnë kundërshtarin. S'mpëlqen nga një anë me fjalë kë nënvlerësimi që i bëjnë këtyre skuadrave të vogla. Siç i kena bëdhë na, se jena Partizan të asaj pune dhe mos më thonë që ndeshjet më të qija që kena qitë, ne kena qitë me ekipet dobta. Keni barazuar apo humbur me Borrelin në Shkodër me Besnikën? Ndeshjet më të qija, sepse kena hime i farë frëmzimi që sa është problem, sa është problem, por nuk në delte dhe kena kur s'kena lujt bukur me ekipet dobta. Kur? Dhe edhe në kanë në shku. Për post Vllaznisë në këtë emision, është folur gjatë dhe për ndarjen nga jetat e mjeshtrit Ramazan Ragami dhe në studio ka qenë i ftuar një nga kolegët e tij Rauf Çanga, që ka vlerësuar së tepërmi figurën e këtij personaliteti të futbollit shkodran dhe shqiptar.